Sa po ka njësur edhe fjalimet. Të majtë, të djavë, me parti, pa parti, jemi të gjithë tu. Të keni kërnarë, që keni ardhë në sot të rritanë, në zotë të nësuaj vatë parë. Sot jemi përballë një krimi të madh që po na ndodh ne dhe ka të bëjë me shëndetin. Nuk zgjedh shëndeti se me çfarë partie jeni, nuk zgjedh shëndeti këto, nuk zgjedh metodet kimike se këto smuri dhe kë jo. Duhet ta ngrem zërin që institucionet të vendosen para përgjegjësisë së tyre, të bëjnë detyrën dhe këto mbetje kimike që do vinë të trajtohen sipas protokolleve, të mos kemi dëme në shëndetin jon. Unë nuk dua të zgjatem shumë, nuk jam ekspert. Por, doa të ftoj doktoreshën, zonjushën Eda Arizi, që të flasim më tepër. Faleminderit.